Ja ku jemi këtu tani në një quiz ball për ball kemi Altinin. Mëngjes Altin dhe Jerin nga ana tjetër. Përshëndetje. A je gati? Gati. Okej, kemi edhe kanën me dy gota ujë, gotat e ujit i keni të mbushura ball për ball dhe loja është e tillë. Në rast se ju nuk i përgjigjeni saktë pyetjes që un kam për ju, do të pini gotën me ujë. Altin je gati? Gati. Merë gotën pije Altin sepse pyetja e parë, kush do të fillojë? Do të fillosh ti Jeri apo? Po, hajde po filloj. Do të fillosh ti mirë, dakor. Vjen keq se ishte pyetje e vështirë, por meqenëse do të fillosh. Kulla e Londrës Jeri ka histori të vjetër që lidhet me këtë personazh pushtues. Kulla e Londrës. Kulla e Londrës, London Tower, siç njihet, ka histori të vjetër që lidhet me këtë personazh pushtues. Tani, unë nuk kujtoj dot mbiemrin. Sa Jeri mua vjen shumë keq për këtë. S'ka që mbiemrin e ka pushtuesi. Pushtuesi. William është emri? Po! Wow! William pushtuesi. Kus ndodha asgjë në këtë moment. Jo, këtu nuk ndodha. Duhet të pish një gatuj. E pabesueshme, Altin, por do të bëm vjen shumë keq, por do ta pish, po. Po nuk e sa të plot. Si, William pushtuesi pra. William, nga e dinte? Unë se dija për shkakun, më mësova sot. Më duket se ja tregove. Kam jo, jo. E bën me hile shokut i Baltin. Jo. Altini e ka pirë një gotë me ujë. Ujë, ojoj. Vërën tavolinën atje, dëgjoj, ka erë sitet kur ta vësh atë. Po bëjmë gati zonë Altini, gjithsesi. Okej, si ndihesh? Mirë, jam mirë, jam mirë. Mirë, është mirë. Mirë, atëherë pyetja për ty Altin, kujdesin. Nëse ke të gabuar ti do ta pish ti gotën me ujë, nëse ke të saktë do ta pirë. Mirë, do ta pi. Okej. Atëherë, kjo është 10-ta e shekullit. 10-ta e shekullit. Kjo është 10-ta e shekullit. Jam me spesë. Kujdes. Lejohen ndihmat me këtë? Jo. 10. 9. 8. 10-ta e bi. 7. A? Si quhet atin? A, 6, si quhet? 5. 10-ta e shekullit quhet 4. A di greqisht o Altin? 3. Po. Hajde thuaj. 2. Tope, tope papagali. Gabim, gabim. Quhet dekadë. Oh, 10 dekadë. Okej, 10 dekadë, bie pi gotën. Mbushë një gotë. Një dekadë, një sekondë. Altin nuk e prisja. Okej. Mbushë, okej, mjaft. Mjaft. Pije. Shumë emocione para këtij. S'ka gjë, po dekadën se dije. Mendoj dekadën ta dije. Jeri si ndihesh me barkun bosh? Asi çiku i skëpir deri tani. Dy gota ujë për Altinin miqdashur. Jemi në nivelin e ajo është nja 270 mililitra. Ojajaj. Pyetja tani është për Jerin, kujdes Jeri. Në vitin 1812, Napoleoni pushtoi këtë vend me 614.000 trupa. Në vitin 1812, Napoleoni pushtoi këtë vend me 614.000 burra. Pije Jeri. 1812-ën? Po. Pije Jeri tani, hajde. 9. Anglin? 8. E pa sakt Jeri piu. Rusin. Rusin. Jeri, ai për të mirë Altini. Për të mirë mos ashtu lësh. Pijesh. Ai se do tha buza tu. Një sekond. Ua. E piu? Ua. Ec. Op. Mirë, bravo. Bravo. Wow. Okej, okay, në rregull, kjo është për Altini. Tani Jeri mbush atë gotën se do duhet ta mbushësh prap. Patjetër. Altini mjojm kuicin? Gati jam. Je gati? Je edhe i ujitur tani. Kjo është fjala gjermane për perandori. E dyta u themelua në vitin 1871. Kujdes. Kjo është fjala gjermane për perandori. Perandoria që konsideroi e para ishte perandoria e shenjtë romake. Ndërsa kjo e dyta u themelua në vitin 1871 dhe quhej në Gjermani kjo e dytë. Si s'po të ndihmon fatin fare më Altin, po, si të bëhet. Jo, e di këtë, po nuk më kujtohet. Ha. Perandoria. Fjala gjermane për perandori. 10. Pi Altin. 9. Jo, po e pi, po e pi. 7. 6. 5. Okej, futja. Gota e tretë me ujë për Altinin. Zoja dhe zotrim, ban akoma. Ai, si ndjesh Altini? Mirë, mirë. Kam filluar të shoh si Altini. Në rregull. Atëherë, fjala ishte raj. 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 Pyetja për Jerin tani, Jeri. Kjo është perëndesh e martesës, edhe pse martesa e saj me Zeusin nuk ishte e mirë. Ai, ai, ai. Kjo është perëndia, perëndesha në mitologjinë greke e martesës, edhe pse martesa e saj
Nuk shkonte dhe aq mirë. Nuk kam asnjë ide. 10. 9. Pije Jeri, hajde. Ta pish. Martesa e saj me Zeusin. Po, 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 nuk po më kujtohet emri. Po, shoqja e Zeusit? Mu thën ta pish. Kujtohet emri. Dhe mos na vënosh. 6. 5. Pije. Sa shumë vështirë, kjo do të ishte ne. Dikor nuk 3, 2, 1. Hera, pije, pije, shumë bon. Hajde, manaxha. Manaxha, pije tani, hajde. Wow. Naxha, naxha, po. Pije mirë, pije tani. Ajeri. Ajeri, mos aprish lojë. Olta vazhdo ti me tingujt. Au. Okej. Altin. Gati jam. Pyetja për ty. Harabelat ishin të shtrenjtë për këtë perëndesh të dashurisë. Oh. Harabelat ishin të shtrenjtë dhe të shenjtë, madje, për këtë mbretëresh të dashurisë. Në mitologjinë greke flasim. Por perëndesha e dashurisë. Po që edhe këtë e ke mbushur gotën apo? E kam plotë ka gotën. Do të mbushim kanën sërish. Perëndesha e dashurisë? Aha. Uh-huh. Ai, ai, ai. Perëndesha e dashurisë. 7. 6. E di, mos po më vjen. 5. Me fund altin. A blendi, blendi. Me 4. Fund. Mban më. 3. 2. Blendi po ja tregon. 1. Po s'e s'po madrogon. 0. Po pi ulë nuk e kapem. Goda e 4 për altin, o zoti i madh. Oh, beauty. Mira, punash. Në rregull. Kemi 4 me 2. Kjo është pjesa e fundit, kush do ta mbushë gotën? Po ja të shoh. Kemi një gotë mbushur atë? Po të dalim. Jo. Atëherë mbusheni njërin gotë dhe njëri ai që do të humbi do ta pikte. Mbusheni atë gotën që një gotë tjetër mbush. Hajde jeri ta mbushim ti me që. Mund ta pishë ti altin, do ta pishë me gotën e jeri. Po okay. Kujdes. Kjo është një pyetje për të dy, kush e gjeni pari, ai nuk do pi. Okej, gjithë gotë. Gjithë gotë ai ka mbetur. Mirë. Gati? Gati. Atëherë, emri i këtij vendi vjen nga dinastia Koryo, e cila e sundoi deri në vitin 1300. Emri i këtij vendi vjen nga dinastia Koryo, e cila është Bip! Haltine. Dinastia Koryo. Dinastia Koryo. Pia e Koryo. Koryo. Gjys gotë, shtypive kaq. Hamo. Japonia? Jo, e pas sakt deri Kina. Okay. Jo, jo, jo. Korea. Koryo, Koryo, Koryo. Ka ish pak. Ta zemri vjen nga dinastia Koryo, po ti jeri fitove. Ti e dha tuaj. Okej. Faleminderit. Kam mbaruar kjo quiz me Altinin më të uitur se jeri. Miq dashur, do të kthehemi mbasi dëgjojmë pak muzikë nga Blue tani në klubin e mëqyesit. Hurt Lovers është titulli i kësaj këngë, dashnor të lënduar. Do të përkthej. Si ndiheni juve? Mirë, relativisht. Si ndjeshi, ngrihesh dot? Jam gati për një, nga e parë. Ngrih me kujdes. Kujdes.